Nesër pritë të ndodhe klipsi i djelit, një njarje e komentuar ka gjatë ditët e fundit. Por, a duhet patur frik nga kjo dukuri krejt e zakonshme e natyrës që ka ndodhur nga vitin 1207 për para krishtit dhe pritë të ndodhë deri në vitin 2163, redhë 8.000 herë. Si pas shkenstarve, njësër gjithë shka në të gjithë rruzullin të kësor do të filloj për afërsisht rrëth orës 11.30 minuta dhe do të përfundoj plëtsisht rrëth orës 14.30. Pra në të gjithë botën, dukuria do të filloj dhe do të mbaroj në rrëth 3 orë. Ndërko që në pikat e veçantat të saj, gjithë shka do të mbaroj brenda 2 minutash si pas gjërsiz dhe gjatsiz geografike dhe në varsit të këndit të tokus në raport me djelin. Ersira më e plotë do të ndodhë në një qytet rumun afër Bukureshtit, ndërsa në Shqipëri ersimi më i madh pritet të ndodhë rreth orës 13:30 minuta, ku intensiteti i dritës do të ulet me rreth 1/3 e dritës së zakonshme. Sipas astronomëve shqiptar, momenti i klipsit në kulmin e tij 2 minutësh do të përjetohet parafërsisht si në një natë me hënë të plot, ndërsa gjatë kohës tjetër si një erta, në një ditë me re të errta, në prag të një shiu të rrëmbyer dimri. Këtë eklipsë, si pas shkendstarve tanë, nuk do të kryojë asë një problemë shumë se dukuria e 15 shkurtit 1961 që mbahet ende më të mirë nga brezi i mbi 25 vjeqarve shqiptarë. Si pas astronomve, eklipsi një mbëdhjet gushti do të mbulojë 85% të diametrit të djelit në këndin që duket nga Shqipria, duke mbuluar e 70% si përfaqe së ti. Për fatalistët e dukurive natyrore, Eklipsi i nuk ka asë një lidhje meteorit për përmbysin e botës në vitin 2000 ose me parashikimet e Nostradamusit. Edhe kur u kryqësua krishti, ka ndodhur një eklips si a i që pritet të ndodhë nesër dhe që atërë kanë kaluar plot 2000 vjetë. Në fakt, ky rast nuk duhet humbur, një dukuri si e nesërmje, por të sapulindurit do të kenë fatin të ndikin atë nëse ata do të jetojnë të paktën 82 vjetë.